Ditën e hënë, si kudo në të gjithë vendin, edhe në Durrës, do të nisë viti i ri arsimor për sistemin para universitar. Kryetarja e emëruar e bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ka vizituar dje shkollën nëntëvjeçare Pal Zefi në njësinë administrative Sukth. Në takimin me stafin pedagogjik për të njohur nga afër me kushtet dhe standardet që ofron kjo shkollë për procesin e mësimdhënies, Sako u shprehur se gjatë muajve të verës është punuar në shkollat e bashkisë së Durrësit për t'i vënë ato në funksion të plot. Me drejtorin kemi bashkëbiseduar edhe për nevojat që ka ky institucion, sepse shumica e shkollave të rëndësishme të qytetit është realizuar tashmë nga procesi i rindërtimit, duke qenë se janë prekur edhe nga tërmeti, kështu që Durrësi ka një grup shumë të mirë godinash dhe infrastrukturë pritëse për fëmijët në këtë vit të ri shkollor. Sipas kryetares së bashkisë, janë 14 shkolla të reja me standarde europiane që kanë hapur dyert pas rindërtimit të tyre për shkak të dëmëve të pusuara nga tërmeti i 26 nëndorit 2019. Në shkollën nëntëvjeçare Pal Zefi dhe në kopshtin me të njëjtin emër në këtë njësi administrative, do të ulen 245 nxënës dhe 57 fëmijë që do të mësojnë në ambiente komode.